Ka jo dhe doli dhe njeri vetëm para portës, por këtë herë ishte mrekullia e Koliçit që evitoi golin. Koliçit bëri heroin duke ruajtur të papregur portën e Kosovës me një super pritje. Koliçi! Çfarë pritje ka bërë Koliçi? Motor kuozë skuadra. Më të ashpa, ndërsa dhe uta unë biteren deri në minutën e 38, kur Lena mori një tokë të ashtë për të shënuar golin e barazimit, por Koliçi veshi kostumin e heroi duke blokuar me këmbë një tokë ishte adresuar në 4 këndësh. Lështes, Hamdi Salim zjen nga repertori armën e ti më spektakulare, një super robe shak, por është magjik në Port Koliçi që me një super pritje i maon një gol të bukur. Mbyllet kështu 2-0 me vërshëllimin e fundit që legjitimon festën e tifozve të Kuksit. Në kraun tjetër, Koliçin të fejkaloj edhe njerëve të vetën. Fantastik portiri Kuksit.